Mbrojni flokët me mask nga banania. Bananet janë të pasura me kalium, antioksidant dhe vitamina. Kjo i bën ato të ketë përfitime për flokët e njeriut. Kështu preferohet që ju në kushte shtëpie të krijoni mask për flokë nga banania. Për të krijuar këtë mask ju duhen 2 banane, një lugë gjelle vaj ulliri, një lugë gjelle vaj kokosi dhe një lugë gjelle mjalt. Të gjitha këto duhet i tretni në një tas dhe më pas maskën aplikojni në flokët tuaj. Pas 5 minutave ju duhet pastroni flokët. Flokët e gjata nga kjo mask do të kenë shumë përfitime. Ato do të shkëlqejnë, do të jenë më të buta, do të reduktohet zbokthi dhe do të ndalohet rënja e tyre. Bananet gjithashtu janë të pasura me kalium, antioksidant dhe vitamina, këto i bëjnë ato të kenë përfitime për flokët e njeriut. Kështu preferohet që ju në këto kushte e shtëpie të krijoni mask për flokët. Për të krijuar këtë mask do të duhen 2 banane. Të gjithë përbërësi do t'i tretni në një tas dhe më pas ajo aplikohet në flokë. Pas 5 minutave duhet të pastrohet floku. Flokët me këtë mask do të kenë përfitime të shumta me shkëlqim, do të jenë të buta dhe do të reduktoni zbokthin dhe do të ndalohet rënja gjithashtu.